Normal, normal, dalmi me shëtit, po s'dole, s'shpenzon. Rrin te shpia, më në shmi blej dy buke dhe rri, me patligjana, tomate janë edhe u kry burr, ama Përshëndetje. Përshëndetje ndërum. Bukurosh, përshëndetje. Shajme këtë rast, Mirë, Qërë? Jemi prej emisionit 05, prej nga jeni? Jemi komunës Lipjanit, Konjuit. Lipjanit. Pse jeni sot në Ferizaj? Ferizaj na pëlqen se është pak, jo si qytet, i ka dyjat, edhe qytet edhe katon, se ne jemi pi katunit e kim qef me kon pak edhe katonar. Rregull, jetoni aty apo në dikon mërgim? I mërgim jetojmë, në Gjermani. Në Gjermani, Po. tash sa vite jeni atje? Pa jam pejt 99-ës atje. Kur po veni, sa pju respektojmë ne këtu. Po qysh pi respektojmë, po na respektojnë. Apo? Po, një dhafsha dikon na mirë dita, ma po mirë dita. Kjo në rregull, jemi të kënaqur, jemi përgjithësi të kënaqur. Djalit pi pëlqen me ardhë këtu në Kosovë shpesh? O, ky ka qef të më Sa po të pëlqen Kosova? Valla 100%. 100%? Po, valla. Çka po të pëlqen më shumë ti në O, Kosovë? kejt më pëlqen. Krejt. Po, valla. Në rregull. Nëse të pyes për shpenzime, ndoshta është private, po jo saktësisht. Sa po shpenzoni edhe në çka ke vrejt ndoshta ngritje çmimeve? Pa, ngritje çmimeve në tanan, të njëjtë normal është kjo. Bën gjithësi, kjo normal është. Ashtu, ju kryesisht në çka shpenzoni më shumë? Normal, normal, dalmi me shëtit, po s'dole, s'shpenzon. Rrin te shpia, më në shmi blej dy buke dhe rri, me patligjana, tomate janë edhe u kry burr, ama normal kjo, sa ti morë me veti, nër 2-3 mijë, 4 mijë, qysh? Deri 4.000 euro, do me thonë brenda 10 ditë, Ja, 10 ditë, ja, 2 javë, 3, 2 javë, 3, 3 të mira, shkojnë 4-5 mijë euro. Ashtu, atje çka punon, me çka merresh? Punojmë në ide, po punoj edhe kom firmën, edhe kështu pak edhe anë. Okej, është e vështirë puna që e bën? Nuk është e vështirë. Nuk është. Ja mirë, faleminderit shumë, kënaqësi që u ndalje. Ju përshëndes, ha. Përshëndes. Faleminderit shumë, kaloj shumë mirë.